Ndryshe nga vitet e mëparshme, kur qeveritë kanë ulur vazhdimisht numrin e punojësve të administratës shtetërore si një tendencë për uljen e shpenzimeve të personelit, vitin e ardhshëm do kemi 269 buxhetorë më shumë se këtë vit. Numri i tyre kalon nga 81.753 në 82.022 vet, por jo të gjitha institucionet do trajtohen njësoj nga pikpamja e personelit. Do jenë 250 punojës, të cilët janë parashikuar që do punojnë organet e reja drejtësisë. Për vitin vazhdim ky numër për punojës rezervë në këtë sektor ishte 230. Prek buxheti 2019-s parashikon numër më të madh punojësh në Kolegjin e Apelimit dhe atë të apelimit të kualifikimit edhe në prokurori, ndërkohë që gjykata kushtetuese dhe Këshilli i Lartë i Drejtësisë mbeten me të njëjtin personal si këtë vit. Do jenë të shumtë institucione shtetërore të cilëve nuk i lëviz numri i punojësve, duke filluar nga Presidenca dhe Kuvendi i Shqipërisë. Ndërkohë aparati i Këshillit të Ministrave rritet me 56 vjet. Të shumtë janë në institucione qendrore që psojnë rrudhje. Këtu bën pjesë e Ministria e Brendshme dhe ajo e Mbrojtjes me një reduktim të vogël. Nga ana tjetër, rritjet do ketë sistemi i Ministrisë së Drejtësisë. Agjencia e Prokurimit Publik psojnë rritje të ndjeshme nga 29-44 persona, ndërkohë që rritje më të madhe është lejuar për personelin agjencisë së shoqërisë informacioni që kalon në 318 vet nga 153 aktualisht. Pra dy fish, sipas relacionit shoqërues të projekt buxhetit për vitin e ardhshëm të depozituar tashmë në kuvend, shpenzimet totale për pagat e administratës publike janë planifikuar në masën 80.6 miliard lek, shifër e barabartë me 4.6% të prodhimit të brendshëm bruto të vendit.